në skenë Muhametin edhe Edonin. Hajde më kolegë, hajde më, hajde më super kolegën. Unë Edonin e një prej në shkollë fillore edhe në fakultet jena konë bashkë. Vërtet, dhe? Po, se kjo ka studiu për aktrem, për regjitë atri. Keni qenë bashkë. Nërko, Muhametin e kena njoftu në teatr. Luaj me dhe në teatr. Luaj, luaj nga i qikë. Keni pasur pak ko për të realizuar, por keni mundur të realizoni të shka për nesën dhe? Se ju agrikova para 5 minutave, do më thënë, ju mirë kuptoj edhe në... Okej, ne të duja të ikim, ju duhemi këtu? Po që doni nëse keni qef me najt me neve, po se që se doni, rini duja po... Rene, rene, se shvit ju. Unë s'kam dashur kur të jem figurante. Unë e po, valla. Se kam qef me kish. Ecim! Ashtë e jona që ka birë? Që kjo është e jona me neve punën. Eshtë kërk në ja. Që dhe qëfja qësë dorën. Edhe ja heki. Kërk. Mirë, birë, amon pak jam... A i polë si këta të Shqipnis. Së po më i birë se që dy dytë që jëmë këto birë ka njësë më më rogu, këngë, gërsh. E që me vetë është, që kjo, Luana Vjolca, cili jo emri, cili jo mbi emri. Se të emra i paska e mbi emri, cili... Kjo vishme emën është... Kjo është Luana Vjolca Kadriu, birë, a pëtëm... Luana Vjolca Kadriu. A ke po që ta shiko kush Luana, që ta? A di shka është, birë? Shiko kush? Luana! E qita që e bëni... Qa të akopirë? Më falja, mu i me ti qita që e bëni Luana... Pse është? E din, arsyja? Për me i dhonë respekt Luanës. Aha, okej. A e bojna dhe ma? A e bojna tret, njeri. Hajt, hajt, një, dë, tre. Luana! Prit, prit, Luana! Yes, qaj, okej. Okej. Ka bjë? Mirë, birëdën, Shqipni, këta të Shqipni shumë të mirë, shumë në kam pritë mirë, falë njerë shumë, amon. Në, unë përvejtës jam mirë, qash, edhe pse kem pak. Do, visë, përdu me të vetë diçka, këta të Shqipni, a në dojnë neve? A nuk e di, për më do këtë që po, birë, më do, në dojnë. Shumë? Shumë, qenë. Shumë, po në dojshin. Shumë në birë, që në i dojnë fort. E na, i dojnë a këta njëtë? Shumë, ku më shme dojsh të birë, shëre? Allah ndorë tone. Paramenok ta që i kanë gjithë ditë që tu, që është mujnë me nejtë. Unë e vishë njerë për i bëki. A, bjërë me e mirë së në televizor, këka kështë me po. A, shështë që nga qave alin, të keshë në alin të alin. Parimderit shumë. A, bre mostanin motra jo të e. Ju dua majtë shumë, sa që me prezentën tuaj e kemi shpreur dashurim për Kosovën tonë të dashur. A, bërë një lirë, se pak shpejt vëllin të abira mos. A, i kuptojnë, a, pra. A, i kuptojn Se për të vitë këtë këtë këtë, që që kanë shpejtësi. Ama më pëllqenë, së në menoj që ku dhe që jena, dhe më thonë kush dhe që nga këthen shpinën, Shqipnia veç vjen kështët edhe nga bonë, hej, nga të kena këtu, nga jena bashkim vlasnim, edhe që ta nuk nga lojnë më rapa. Unë e menoj që jonë njerës të mirë, ama tash këta për neve nuk i të qamin. Vesh një që jena si nga dy ditë në Tiranë. A i keni? Po. Motra, motra e pak të vlaj. Po të vlaj pak të këtu. E kishin shkërbi, nuk e kishin bashkësinat. Po, dhe? E dhe ka një problem bërë, sta nuk din me shazinam. Po. Të që shanë ka? Zbënë zinam televizorës të këra galzu. Në jargoni jonë në serial, në serialin Fara e Flisht, është bajki vulgar, i flisht, betë fjallat, do më thonë titulli, Fara e Flisht, Po na këtu kina arë, ta shteshojmë, po getë këtu po dojmë e na përmisu, me na vo fara e mirë. Ta shteshojmë, tu pa tu bo. Po veç shumë ka këshirë përmisu. Shumë i një përmisu. Nga kanë mlevë betë që atje se të kisha kalzu. Kush? Nga kanë mlevë betë tanë që këtu në top nuk bënë me folë, si shpollëm na. O? E ti që dole këtu? Vëllaj veç së më reke që atje, pash hajtë, ti që të pak. Ani bash mirë. A ma mirë këtu atje? A, shumë kalaj bira mu bëhe këtu, veç vjenë edhe vendosesh edhe bësh. Që, ke blesh pje, sa ne ke përana? Jo, me blesh kom blesh, me qirojëm. Pasaportën atë ka njep? Ja, halja. Se? Jo, birë vënohën pasaportat të. Po, asa du të menajtë për me taj pasaportën, se bajgi problem për kina? 5. 5 vjetë? Ha. A du shumë? Sa ora, birë, veshrimi, edhe... Okej, ani, a përfundojna me... Hap krahun. A din këta që thojnë hap krahun, a na i kena me hap kështët krahun. A i cimë një, a ta hapi onë. Hapi krahun. Bravo, Edonin!